Tek salca e radhës, te 10-ta, nëse ti gjen më shumë fjalë ç'do të thonë nga jugu, do kesh drejtën të pish çfarë duash, freskosh gojën. Nëse unë gjen nga veriu, se ti ke drejtën të thuash fjalë nga veriu, që unë mos i di. Kush gjen më shumë fiton. Një përballje jug-veri. Ç'do të thotë në dialektin jugor bostan? Shalqi. E dysh. Ç'do të thotë në, oh, mani ma tha. Ç'do të thotë, wow. Ç'do të thotë në dialektin jugor mollopup? Se di. Se di, pas. Ç'do të thotë katua? Qysh? Katua. Me gatu. Jo. Ç'do të thotë rraqe? Budalliqe. Ja, bravo, e gjeti. Dy. Ç'do të thotë y ose i, varet nga zona, ismetçi ose ysmetçi? Jabanxhi i thojmë na? Jo, i bën mysafir? ysmetin, i bën ysmetin. Ç'do të thotë kërthi? Se di. Atë se din as jugorët. Është qingj i vogël që pi akoma. Ma e ke pullon. Mirë, ç'do thotë sheleg? Nuk e di ç'do thotë sheleg mu? Po ti ngele Sarandës e Ksamilit ke shok mu. Nuk kanë thënë njëherë do ham sheleg. Jo, se di. Sheleg është qingji. Ua, na Nuk e di. vrave. Nuk e di? Ja do të shokët nga jugu do të thonë po ti se di që sheleg mu. Na vrave Riku Gurma. Çobane shelegeve. Se ke dëgjuar? Fik. Ç'do thot krab? Krab. Singapore. Po, fruta deti. Jo. Ç'do thot mollois? A, ti se di mollois? Do të tregoj. Ç'do thot krej? Krej e shalë. I, se di. Se di. E kaq ishin? 10 fjalë zgjodha. Hajde. Ç'do të thot trenerka? Si? Trenerka. Se di. Do të thot tuta. Tuta. Oh, janë ato të trenit. Vazhdojmë. Kanë të huazuara nga kjo. Që ma futi. Ç'do të thot... Qa ti them më në këtina? Të një gjë që e di. Tenxhere. A është turqisht, është... Po, bra, e dim, po. qa Ena them? gatimit. Ç'do të thot orman? Orman? Po. Se di. Qa është orman? Ku i vendos rrobat. Ah, okej. Ç'do të thot vig? Si? Vig. Vig? Po. Qa thot vig? Vig është mi nu teshat në vig. Teshat. Me rrobat. Po të më kishe thënë dhe teshat, prapë do t'i kishe. Unë vetëm këto fjalët lidhse po kuptoj të ky. Dhe ndërsa. Ç'do të thot kaçika? Nga pak. Kaçika janë ato të KFC-s që i qetë të kanë njerë. Kofshat e pulës. Po. E, s'di ka fare shqipo. Ç'do të Kaçika. thot... Asnjë s'po gjeje. Po veç të nxjerrë, se jo. So bedin kë. Jo, po si. Ç'do të thot pegull? Pegull? Po. Është si tjegulla? Pegull është hekuri. Hekuri! Po. Po të është kjo anomali, si mund t'i thuash hekurit pegull? Pegull. Po s'mund t'i thuash pegull hekurit. Po qa të them? Po mund të kesh dialektik, mund mos i thuash hekur, mund t'i thuash hekun, mund t'i thuash kështu, po jo ta bësh pegull fare. Ç'do të thot sandale? Sandale? Po, fiks. I gjetë dy, dy i ka gjetë. Eh, Unë i kom katra. Po prit, ke edhe dy tjera, ka edhe mundësi, ka edhe Po, dy po, fjalë tjera po, që mund të po, janë dy ose tre fjalë që duhet të më thotë ekstra, mund ta barazoj. Ç'do të thot... Patlixhan. Patlixhan? Po. Patlixhan është patlixhani. Jo, domatja. E fitoj jaka!